E, në shirok në bisuarek, plantajet me vreshta. Ku punoj ke patrioti, trimi besim dreca. Patrioti spikatur, burën nga Maqiteva. E Maqiteve në zonën malore, vendindjen e ti, besim dreca pas një kohë e kalon në vetmi. E në malësi, afër Prizrenit, pas ka dal me shpi. Morë policia sërbomale, ko kanë kanë tërbu, në grejkoc të suarekes shkojnë me maltretu. Armë nga burat e grejkocit jënë t'u i kërku. E po torturojnë pleq, plaka, bura, djemtri. Në Ljubish dafër Prizrenit po i qojnë milici. Shka shoshki që i malazezi ashtë t'u i komandu. Raf ka bura djemtri t'u i mshu me dru. Torturon zëra burash, po shton stanica. Nga torturat në Ljubisht, po gjemon stanica. E në Ljubisht da për Prizrenit, mun mes korishit, mërë përgjaken burat e grikocit nga dora shoshkicit. I përgjaken djemëtëri, burat e grejkocit, e komandanti Malazez, po rështoj ka togun. Togun Malazezi shkau e pas ka rështu. E tash të besimin malësi shkon me torturu. Por besim dreca, për momentin në shpi nuk ka qëllu. Se në shirok si geolog, trimi ashtë t'u i punu. Kysh është kiqi me milic, në drecës ja kam sy. E komandantin Malazez, mërë si gjarë për i pakry. Kysh është kiqi Malazezi, aha, komandant me zanë. Dy milizve po javë banë, ajde shpejt me mu sot me ardhë. E në shirok të besimi, të tre ko kanë hy, mërë besim në redë sanë zyre, të ti po ju rinë karshi. E dorën tjetër musteqoku, e mbaj kanë halti. Ullur në zyre besim në redëca, mërë i qëtë kamë në mikamë, dragan shoshkicin me dy milic, frika i ka zonë. Besim dreca dredhë mustakun, si Ibrahim Allaci, komandanti Malazez, plasin gajnati. Besim trimi Malazezit, ju pas ka drejtu. Ej, e që farhali më rëshkije, tu ju pas ka pru, ha? Malazezi nga inati ko ka kanë tërbu. Kemi arë, o robel, ty me të arrestu. Edhe alti të ashtineve me nëjë tërzu. E zyrën ta në shokët e mi kanë me të kontrolu. Tash unë prangat në dorë, unë ty ka me t'il shru. Këshyrë Malazezit shka i pas ka thonë, besim në reca, unë alti në pasha zotën, ta shty ka me talon. Nëzërë besimi revolverin, mund nga presi ti, Malazezit komandantit, ja kalli dy mushkni. Komandantin Malazezin stërvin e kalon,
e dyrohet e shoqiqit i vret tjetër non. Mor lajmi si në Beograd e në Malzi ka shku. Nonat shkina nga këto vrasje nisen me vajtu. Vajtoj që shkina të sërbis e tu i ba ku ku. Besim Reca në arkivole djemt në i paska qu. E ta shforcat mëdhaja nga në qieli, Serbia ka qu. Helikoptera, aeroplana, shkojnë të i bombardu. Besim Reca prap me shki e tri mjasht të i luftu. E në fushat thatat malsis, mua për grejkocit, vritet në Reca nga Serbia nga një gjyle topit. E tërë Kosova në borim, në derim për i shkojnë. E i citatë mu të vari në malësi jaledzojnë. E tash ne këto vargjet e citatit, tash po i citojnë. O lumja toka, e lumë malësia, e lumja maqiteva, se qëfar pushken shirok, shkrepi besim në reca.